alibia se fajin e ka sistemi, fatkesisht mund të kthehet në një shtojtë të propagandës Ramës, si pas cilës jemi gjithë njësoj, si pas cilës fajin e ka çdo kush përveç ati për kandidimin e personave me rekorde kriminale, për kapjen në përgjime të gjithë kupolës të duke bler vota me krimin organizuar, ku në fakt e dim gjithë, se Shqipëria është sot në një krizë të thellë politike e cila ka precipituar një krizë ekonomike dhe në një krizë të paimagjinueshme emigracioni për shkak të përgjegjësive të këtij kryeministri dhe dështimit total të tij dhe të qeverisë së tij. Kryeministri sot nga Vjena ka deklaruar se vendi nuk ka një krizë politike, ndërkohë që pritet që reforma rrezedhore të bëhet bashkë me opozitën jashtëparlamentare, pra me ju, duke parë parasysh dhe rekomandimet ose obligimet. Komenti juaj? Unë zgjedh të besoj Bundestagun dhe besoj se nuk ka shqiptar që midis Bundestagut dhe Edi Ramës zgjedh të fundit. E shkruetur e zez mbi të bardh, vendi është një krizë të thellë politike dhe këtë shqiptarët, jo vetëm opozita, e ndjejnë lëkurën e tyre, e ndjejnë papunësinë që rritet, e ndjejnë bizneset që mbyllen, e ndjejnë mungesën totale të shtetit që nxori në pa tërmeti 26 nëntorit. E nxori mbretin lakuriq, e nxori shtetin pa emergjenca civile, tregoi se edhe një shtet i ri si Kosova kishte 10 herë më shumë kapacitete për të ardhur ndihmë njerëzve në nevojë dhe tregon sot kur i ka braktisur me mijëra familje në pikë të hallit. Dua t'ju falenderoj ju dhe kolegët tuaj që vazhdoni të mbuloni veçantin këto ditë të qarta. Agenda Edi Ramës është pushteti i tij personal. Për pushtetin e tij personal e ka zhytur vendin në një krizë të thellë legitimiteti. Sot është publikuar një raport nga Finch, i cili të regon se Shqipëria renditet në fundin e botës, si një vend me një qeveri jo legjitime, agenda ti është pushteti ti. Agenda ime është ekonomia, shpëtimi ekonomik i Shqipërisë, demokracia dhe digniteti dhe mirëqenia e çdo shqiptari. Dhe në funksion të kësaj, jemi të gatshëm të hedhim çdo hap nevojshëm për t'i dhënë këtë vit, një orë më parë, fund krizës së thellë politike ku e ka zhytur vendin Edi Rama dhe qeveria e tij e dështuar. Zoti Pasha, a ka PD në Dryez emra të tjerë kryebashkiakësh që kanë shkelur dekriminalizimin? Për gjitha këto çështje do të informohemi hap pas hapi. Edhe një sfidë në lidhje me situatën që po ndodh midis SBA dhe Iran. Sa rrezikuar është Shqipëria në lidhje me këtë çështje? Liria dhe demokracia vërtet ka një çmim të lartë. Në kuptimin e brendshëm shqiptarët po e kuptojnë se e kanë kuptuar tashmë se pa luftuar për demokracinë dhe lirinë ditë për ditë, ajo rrezikon të zhduket nën peshën e një qeverie të dështuar, të korruptuar dhe të inkriminuar. Po kështu, liria ka një çmim të lartë ndërkombëtarisht. Ne un jam krenar që si ministër i jashtëm kam rrështuar Shqipërinë krah për krah Shtetet e Bashkuara të Amerikës në NATO dhe besoj fort se kjo aleancë vlerash është mbi të gjitha një aleancë e lirisë, e dinjitetit njerëzor. Ndaj, dua të shpreh edhe një herë në emrin tim dhe në emër të Partisë Demokratike dhe të Opozitës së Bashkuar, qëndrimin tonë të qartë, që kemi bërë të ditur prej orës parë të zhvillimit të ngjarjeve, për krah Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për krah vlerave të lirisë dhe demokracisë. Ju faleminderit, natën e mirë.